Për ta nisur bashk qeqa, të surprizojnë do pak fitoria e Bayernit, nuk e di, shumë skeptik, shumë në një farë mënyre, shumë dyshime ka pasur nëse kjo skuadrë do të amposhte Parisin e yjeve. Në Allianz Arena, diçka e tillë duket se tashmë është realitet. Lanson? Sigurisht, po. Atyre, saj përket Paris Saint-Germain, duket një skuadrë si kur Las Vegas, që shkojnë edhe bëjnë qef turistët, njëjtë edhe futbolistët, duket e trajtojnë kështu skuadrën, pa pikë përgjithësie, se cili individualisht ka forcë individuale, po nuk kanë forcë kolektive. Dhe me këtë lloj çastje që bëjnë futbollistët e kjo skuadrë, unë nuk besoj që do kenë ndonjëherë rezultate dhe do të shkojnë larg sa i përket një gare e cila mund të ndryshoj fytyrën si skuadrë ose të bëj pak më serioze, sepse rregullat ose ligjet që i ka Liga Kampioneve ndryshojnë prej ligjeve që janë në Ligën e Francës, kështu që e ka do të thotë në fund faktura e erdhja sa ka sa kanë pagu Paris Saint-Germain. Nëse dëshiron që të kapësh Evropën edhe të konsiderosh pak më serioz në Evropë atyre duhesh jo vetëm të paguar si atë shumë si evropian, po dhe duhesh të luar si evropian e jo të bësh futboll lokalist, siç po bëjnë Paris Saint-Germain, kështu që me thënë të drejtën është një skuadër që mu për vete ma caron shumë, për më nga mënyra se si i qasin futbolistët komplet situatës. Nuk e komplimenton fare Ligën e Kampioneve Paris Saint-Germain.